Ka një ka dy ishe. Sa e kishe dhonë, dhënë? Që do nërë 2000 euro se kësha dhënë. Nër 2000 euro se kishe dhonë, a? Ashtu bo me babgjysh, janë konë, Jenë marrë me kuaj. Janë marrë me kuaj, tani më ka mejtë. Ja, i kanë pos ka pesë. Që ky ma i madh, a? Që ky ma i madh, a ma i ri jo? Ma i ri? Po ma i ri jo. A mashqi të dyta? Po mashqi. A sillin Ja, këta? ja. Po ja, thua? Të urqen. I mirë ku ka jeshëm, Allah. Më i ka bo me 15. Op, Ja, hiq mos e të. Me 15 maj. Mars. Sa i vjet i ke marrë ka? Sa i kanë pasur? Ja, i kanë pos ka 5 muaj. Ka 5 muaj të vogël, a? A këto e kum mësua këto halo. Këto alo, a? Ja, halo se kum gjitë. E qysh i mëson ti? Hajde pak ma qëtu. Unë i Edhe mësoj. kallzona shka bon ti me këta. Unë i Mas mësoj. pari i merr pi të vogël, a? Po i marr vogël ka 5 muaj edhe. A po del qëtu? Edhe i ngjes me na i drum që si, zhag ka pak, te ti mësojnë që ta unë ka thene, fenin, tani i ngjes në kjerë ka pak për dyre, tu i nëshu ka pak, hicin tani këta vetë, me dizgina dhe drejt dyre. Edhe mëson këta Tani mësojnë. për me Po. me Tani ecë me mësojnë, qarkullu. mo kthy knina, anina, ka dush, mësojnë. Tani të ira nuk ka pak, se njëherë si iftë s'ban, se tri. Po. Edhe pi gjyksit, tani mësoj. Tani e marr ka një fëmijë e hypin tonë, ati me mësu, se për veti kogjera unë. E moj për dyre, hyp fëmijën tonë dhe e ngrihi, edhe me për shole edhe për kerë. Se ma shumë për kerë unë i muj. Ma shumë për kerë. Edhe tani mishita. Po tani, bëhet marak dikush jap. A po shitën heq? Po shitën vëlloj. Sa me kushtu për shembull që ky? Vëlloj që kë, Sa e kishe dhonë, dhënë? që do nërë 2000 euro se kësha dhënë. Nër 2000 euro se kishe dhonë, a? Se kësha dhënë, se hem është i ri edhe bëhet i madh. Alo ma i madh bo, A, a? po i bëhet se një vjetë që tash. Një vjet edhe që, dhe në sa më më rri ky? Edhe sa më në të më rri? Vëlloj edhe një katër gisht puf. Edhe katër gisht rritën. Të nalta, Po të naltë, edhe tani zgjanuhet e zgotet. i mirë ku ka, a? I mirë. Edhe ngjyrën Unë e marak mirë. jam ka. Maraki. Po, po, li ma marak se në kual, le pu, a në kual ma shumë e marak. E ka t'hini ky marak ty? Që ashtu bo me babgjysh, janë konë, Jenë marrë me kuaj. janë marrë me kual, tani më ka mejtë mu. Ati, me bo për në shkëjsha janë bazar, janë dikon, e tani ama t'i grohin, që më kanë hinë gjak. Që sa po mirë është ti me këtë kultivim të kuajve kështu? Vallohi, pej, si më me ditë. I kultivon, i rrit edhe i shet, a? Ka sa po mund mi rrit, mi shit në vjet? Ka një, ka dy që Po, ka një, ka dy. Ka një, ka dy, i shes. I marrë të vogël, i rrit, i punej me ta punej, tani i shes, e blija për të një të vogël. Edhe që shtu qarkullon. Po, me baravoci thëjnë. A, ne, a pja vlen mu marrë Vëlloj me ta? po. Për mu po, e për që të ka nuk e di, a për mu po. Një, që shtu ka dy kuaj, Po. ka tre, katër mjerë në vetë Dy, të bin, a? ka një herë edhe tre i kom posë. Edhe tre. Po. A, po unë s'kam për një, po vetë marak si jam, i moj. Del qojnë, a mu largu na sulmojna. Jetë, A? rrini.